qënë dhe kërcnimin nga Beogradi për ish deputetën kosovare? Rada Trajković është një nga, mund them, halat në sy të politikës në Serbi prej vitesh, sidomos pas formimit atje të listës serbe dhe ndryshimit të politikës ndaj serbëve në Kosovë në një farë forme, dhe në vazhdimësi ajo është demonizuar në shtypin në Serbi, por ka qenë shumë shpesh edhe target i vet presidentit Vučić, por edhe i medjave në vazhdimësi, për faktin që ajo ka kritikuar mjaft shumë politikën e Serbisë dhe po ashtu është munduar që të thotë që do duhet një dialog tjetër dhe ndryshe me Kosovën. Shumë shpesh ajo është quajtur si person që jeton në Beograd dhe nuk përfaqëson serbët e Kosovës, për shkak se nuk ka marrë shumë vota, siç e ka thënë në deklaratën e tij edhe Petković. Gjithë ngjarja ka ndodhur në një emision që quhet Përshtypja e Javës, që është një prej emisioneve më të famshme dhe më të vjetra të politikës në Serbi, ku Rada Trajković është pyetur nëse ajo do të shkonte që ta përmbushte bëshllëkun që është krijuar pas daljes nga institucionet të serbëve në veri. Ajo ka është përgjigjur që me shumë kënaqësi do ta bënte një gjë të tillë në mënyrë që të shmanget mundësia e zgjedhjeve të përgjithshme në Kosovë, për shkak se sipas saj nuk është në interes të serbëve që jetojnë në Kosovë që të jenë jashtë institucioneve të Kosovës, për shkak se është bërë shumë që ata të jenë pjesë, dhe aty ka bërë një deklaratë në të cilën ka akuzuar presidentin Vučić dhe strukturat në veri, duke thënë që tashmë krimi organizuar dhe mafia janë duke u thequr me jetën në veri dhe jo policia që ka qenë, dhe kjo ka shkaktuar shumë reagime, përfshirë edhe këto që i thatë në paralajmërim, por gjithsesi edhe shumë shkrimet të tjera ku ajo pra përshkruhet si person mjaft i gatshëm për të për t'ju ofruar në një farë forme me shumë ofendime kryeministrit Kurti që të jetë pjesë e qeverisë.